Ja, Albi. Përshëndetje. Përshëndetje. Kemi gati dy emra dy arsye? Po, sa duket. Emri parë nominoi Santianën, arsyeja se është shumë hipokrite dhe fake në këtë lojë. Edhe personi I dytë është Lindita, thjesht më ka pëlqyer shumë fillim, por tani ka humb pak ai topi dhe ka humb veten. Edhe thjesht du me e pa e ka akoma atë forcën që ka pas përpara nëse del nominim. Faleminderit. Faleminderit ty Albi.